Kryebashkiaku i lushnjes Fatos Tushe së bashku me 10 persona të tjerë janë vënë në prangat e policisë në kuadër të një operacioni antikorrupsion nga SPAK. Mes të arrestuarve janë 8 vartës të kryebashkiakut Fatos Tushe dhe 2 biznesmen. Sipas informacioneve, operacioni iniciuar nga SPAK u ndërmor pas zbulimit të abuzimeve me tendera dhe fondet publike nga zyrtarë të bashkisë lushnjes. Burime për gazetën Panorama bëjnë me dije se të arrestuarit kanë dhënë leje ndërtimi në kundërshtim me ligjin. Krahas kryebashkiakut Fatos Tushe, në pranga kanë rënë zyrtarët Gazmend Çela, Xhemal Hasko, Ani Simoni, Andri Mushaj, Margarita Gjermeni, Flamur Peqini, Blerta Turuku si edhe dy biznesmenët Bujar Murati dhe Ibrahim Lami. Ndërkohë, forcat e policisë kanë ushtruar kontrole në institucionet vendore në mënyrë që të sekuestrojnë dokumente të cilat mund të implikojnë përfshirjen e këtyre zyrtarëve në korrupsion. Në njoftimin e SPAK thuhet se janë grumbulluar prova të mjaftueshme se të akuzuarit kanë shpërdoruar detyrën në bashkëpunim me njëri tjetrin, si edhe kanë falsifikuar dokumente. Ky operacion vjen një ditë pas paralajmërimit të bërë nga kreu i prokurorisë së posaçme antikorrupsion. Arben Kraja në një konferencë deklaroi se do të arrestohen zyrtarë të cilët kanë abuzuar me fondet publike.